Soren Jasen-Petersen i shefi i Unikut në Kosovë nga viti 2004 deri në 2006 thotë se Kosova do të përfitojë në fakt nga Euleksi. Në një intervistë për Zërin Amerikës, zoti Petersen thotë se misioni BE-s nuk mund të jetë neutral siç kërkohet në një marrëveshje mes OKB-s dhe Beogradit, sepse 22 nga 27 vendet evropiane kanë njohur tashmë pavarësinë e Kosovës. Zotin Petersen e intervistoi kolegja Laura Konda. Misioni i Bashkimit Evropian, Euleksi, i parashikuar në planin e të dërguarit të posaçëm të sekretarit të përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara Marti Ahtisari, filloi javën e kaluar shtrirjen e tij në të gjithë Kosovën. Ai u paraprije më tej u shoqërua me një sër shqetësimesh e kundërthënies në Kosovë për shkak të një marrëveshjeje 6 pikëshe mes Beogradit dhe sekretarit të përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara Ban Ki-moon. Në mes të tjerash, në këtë plan kërkohet neutraliteti i misionit në zonat me shumicë serbe. Por cilat janë përfitimet që do të ketë Kosova nga ky mision? Sa rrezik ka që shqetësimet e ngritura nga pala kosovare të materializohen? Soren Jasen-Petersen, i shefi i Unikut në Kosovë nga viti 2004 deri në 2006, thotë se Kosova do të përfitojë nga Euleksi në dy drejtime kryesore. I think this brings the EU Së pari, Euleksi sjell Kosovën në pranë BE-s. Së dyti, prania e Euleksit në veri të vendit do të bëjë të mundur që misioni të monitorojë më mirë sjelljen e Serbisë. Nëse do ndodhë diçka në veri, nëse do të ketë turbulira, misioni i BE-s është atje, ndër do të shohë nëse problemet shkaktohen nga Serbia. Pra misioni i Euleksit në Mitrovicë do të shërbejë për të monitoruar sjelljen e Serbisë. Edhe pse ka rezerva për mënyrën si u krye marrëveshja mes Kombeve të Bashkuara dhe Beogradit, zoti Petersen thotë se në thelb nuk ka arsye për të shqetësuar për klauzolën e marrëveshjes mbi neutralitetin e Euleksit në zonat e banuara nga serbët. The EU clearly cannot be neutral. Është e qartë se pa si gjithash BE-a nuk mund të jetë neutrale. 22 nga 27 vendet evropiane e kanë njohur pavarësinë e Kosovës. Unë mendoj se termini neutralitet është përdorur thjesht për të akomoduar Serbinë. Serbia e di mirë se ka humbur Kosovën, që Kosova është e pavarur dhe asgjë nuk mund ta ndryshoj këtë realitet. Termini neutralitet është përdorur për të qetësuar opinionin në Serbi, pra që Beogradi po bën gjithçka për ta mbajtur Kosovën. Si shto sekretari për gjithë shmi e këpës, në Kosovë kemi një realitet të ri, dhe ky realitet është pavarësia. Zoti Petersen thot se e kupton që në Kosovë ka shqetësim se marveshja Beograd Kombet e Bashkuara mund të shihet si një rrezik për ndarjen, por a i shton se në asë një rast Bashkimi Evropian nuk do të ambështese i denë ndarjes. Bashkimi Evropian ka qenë pjesë e grupit të kontaktit që e ka theksuar se... se Euleksi do të ndihmoj në integrimin e serve në jetën e Kosovës, dhe se do të ishte mirë që kjo pakis etnike të njihte faktin se Kosova është e pavarur. A i thotë se ndërsa qeveria e Kosovës ka mirëpritur integrimin e serve në Kosovë, Beograti nxit ndjenjën e pasigurisë dhe të mosbesimit tek ata. I also know that the vast majority of Kosovo Serbs. Di gjithashtu se një pjesë e madhe serbëve duan të jetojnë në Kosovë. Mendoj se ata nuk kanë arsye të friksohen nga shqiptarët. Ata janë të mirë pritur atje. Kryeministri tha që i drejtohet serbëve në gjuhën e tyre. Po këtë gjë bënte edhe ish kryeministri Çeku kur fliste në parlament. Serbët nuk ka pse të friksohen. Problemi është se Beogradi vazhdon të injektoj frikën, vazhdon të nxit iluzionin se Kosova ende është pjesë e Serbisë. Populli i Kosovës mes tyre edhe pakisa serbe ka përjetuar momente shumë të vështira dhe tani ka nevojë për stabilitet e për respekt reciprok. Që do të arrijet nëse Beogradi ndalon politizimin e situatës. Another concern expressed by Kosovars, by the people in Kosovo is that një tjetër shqetësim i shprehur në Kosovë është se tani aty ka katër autoritete. Më parë ishte Unmiku dhe qeveria e Kosovës. Tani aty është qeveria e Kosovës, Unmiku, Euleksi dhe misioni civil ndërkombëtar. Sipas jush, si do të mund funksionojë një shtet me katër autoritete brenda tij? When I was there, I mean, they made it very clear that... Kur u isha në Kosovë, ata ma bënë të qartë se donin që Unmiku të largohej. Unë ndjeja se ne duhej të largoheshim prandaj dhe u gëzova shumë për pavarësinë, pasi kjo do të thoshte fundi i misionit të Unmikut.
Patkesisht, ne ndërkombëtarët kemi krijuar një situatë ngatruar në Kosovë. Si thotë edhe ju, kur kemi katër institucione që veprojnë njëkohësisht, krijojnë paqartësi. Mendoj se institucionet në New York dhe në Bruxelles nuk kanë bërë mjaft për të sqaruar njerëzit. So how is going to be created this kind of balance? Sa e vështirë është të mbahet një balancë në marrëdhëniet midis katër autoriteteve që veprojnë njëkohësisht në vend. Le të jemi të qartë, tani ka vetëm një autoritet, ai është populli i Kosovës i përfaqësuar nga parlamenti dhe qeveria e tij. Të gjithë të tjerët janë atje për të ndihmuar. Institucionet ndërkombëtare duhet të japin ndihmën e nevojshme, që Kosova të mund të ecë përpara me zhvillim ekonomik të vendit, atë sociale të tjera. Ka kaluar më pak se një vit në Kosovë në sajt të autoriteteve të saj, por edhe të punës ndërkombëtare nuk ka patur thyrje flagrante të ligjit apo incidente me dhunë. Tani njerëzit duan të njohin një përmirësim në jetën e tyre të përditshme, ku duhet të jetë fokusi i punës së tërheqshme, dhe pikërisht në sa aspekt të mundet që ndërkombëtarët ta ndihmojnë Kosovën. Zoti Peterson, cili do të ishte mesazhi juaj për udhëheqësi dhe popullin e Kosovës? Udhëheqësi të Kosovës do të thoja se janë atje dhe janë zgjedhur për të shërbyrë popullit Kosovës. Populli kosovar ka vuajtur shumë gjatë konfliktit. Tani ai meriton të ketë një jetë më të mirë. Unë ashtu si shumë të tjerë jam impresionuar shumë me mënyrën se si populli Kosovës e përballoi konfliktin. Mendoj se kosovarët duhet të vazhdojnë të jenë të duruar, të punojnë më shumë, dhe jam i sigurt se do të kenë më në fund një të ardhme më të mirë. Zoti Peterson thot se e ardhme është e qartë, Kosova është e pavarur dhe një dita e do tjetë pjesë e Bashkimit Evropian. Për Ditarin, Laura Konda, Washington.